Drejtori i zyrës për Kosovën Petar Petković ka thënë se Serbia është absolutisht e gatshme të vazhdojë dialogun me Kosovën, por njohja e ndërsjellët nuk është as pak temë. Përmes një njoftimi për mediat nga zyra e Petković, thuhet se politikanët shqiptar me mesazhin kërcënuese rezultati vetëm i dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës duhet të jetë njohje reciproke, vërtetuan drejt për drejt se ata nuk janë të interesuar për dialog dhe marrëveshje. Në vend që të mashtrojnë publikun dhe të sabotojnë dialogun në baza ditore, le të pranojnë se nuk janë të interesuar në ndërtimin e paqes dhe stabilitetit, por në mbrojtjen e konfliktit të ngrirë dhe tensioneve të përditshme në terren, të cilat fatkeqësisht janë një rrezik që rrisin tensionet dhe hendekun që ekziston midis popujve në territorin e Kosovës, thuhet në njoftimin për mediat.